Mirë, por rikthehemi në studio të nderuar shikuesve dhe flasim për këtë festivalin që u tregova edhe më herët. Është nesër pranis festivali folklorik Eshkëndezur mbi Shkëlqen, një festival tashmë gjerisht mund të thuhet pra i traditës që i kushtohet rapsodëve më të njohur, ndër më atyre që kanë dhënë një kontribut vërtet të jashtëzakonshëm për kulturën tonë, për qësi Dervish Shaqa dhe Demush Neziri, dhe mirë që janë kujtuar dikush me organizu një festival për ta dhe mblidhen ansamblin nga vendet të ndryshme, nga hapësirat të ndryshme shqiptare, edhe performojnë sigurisht brenda këtyre dy ditëve, nesër edhe pas nesër, pra në këtë fundjavë. Jam këtu me dy mysafir, është Bekim Vishaj, nga Këshilli Organizativ, drejtor i bordit apo jo të festivalit. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirë se erdhët në cilësi që bisedojmë. Edhe zoti Mirsat Nimonaj, antar i bordit apo jo, dhe njerëz që kanë kontribuar për regionin e Deçanit e Dukagjinit në përgjithësi apo jo, për kulturën e asaj pjese. Mirëmëngjesi, mirë se erdhët. Mirë se vjet. Në cilësi që bisedojmë. Realisht ju jeni edhe disa funksione, disa punë që i bëni, po që janë të lidhura kështu me trashëgiminë, me traditën, me kulturën apo jo. Po janë ato pjesë jetës, pjesë punës së përditshme që bëjmë, po sot jemi në nivelin e një përfaqësuesi të këshillit të bordit të festivalit, që jemi organizator të festivalit gjithkombëtar Ana Deçan, që mban një titull edhe interesant edhe të rëndësishëm edhe të kuptimshëm. Unë kisha dashur të ndalë realisht të titullin, kujtohet si titull është shumë interesant, shumë karakteristik, po e kam pas lexuar disa herë kur e transmetonte dhe ishte sponsor Media RTK, e kam lexuar disa herë si promo, edhe më ka pas bërë përshtypje gjithmonë kjo Eshkëndezur mbi Shkëlqen. Po zotëria Gron, neve sot edhe praprakisht të themi se jo negociata, po jemi të dakurduar që prapë sponsor medial të jetë RTK edhe këtë edicion. A mundë edhe librin fakt? Shfrytëzoj rastin që ta falenderoj RTK-n që 20 vite që rrugtojmë bashkë në Deçan me festivalin Eshkëndezur mbi Shkëlqen, një festival gjithkombëtar i folklorit dhe një festival që mban një titull Eshkëndezur mbi Shkëlqen. Eshka është një lloj druri, është që djegët në heshtje, djegët në formën e afruar për vete, që mbi Shkëlqen e ka një kuptim, paraprakisht kjo është një titull i një libri, Eshkëndezur mbi Shkëlqen është titull i një libri të një autori me poet nga Deçani, zotëri Jofta Ligeci, që bordi organizativ e ka huazu këtë titull, Eshka, dru që digjet, Shkëlqeni maje e bjeshkëve të trëpujës, një maje dikon 2400 metra lërsimi detare, e që figura emblematike që i kushtohet këj festival Dervish Shaqa, e dim historik e ti, jetën e ti, kun vitin 1956, në taksionin e famkeq për shqiptar, taksionin e armëve dhe ka pas vujtje, ndjekje, vrasje, persekutimet e shqiptarve, së bashku me Demush Nezirin dhe Adem Ramen, po Nikos ishte dhe Ishoqen, ikin nga Kosova, kalojnë Shqipëri dhe vazhdojnë jetën e tyre edhe artistike, edhe personale në Shqipëri. E mali, ata ishin Eshkë, ata e ndjekë si Eshka në Shqipëri për malin, për vendlinjen, për Kosovën, për familjen dhe të tjeret. Okej, edhe kjo është ajo, se vëthonë, që qëndronë mëra pa emrit, për i kushtohet dy rapsodëve ndër më të njohurit që i ka pas ai region edhe që i ka pas e gjithë Kosova, po jo dhe folklori shqiptar në përgjithësi, zëtë Mirsat, prasi që janë Dervish Shaqa edhe Demush Neziri. Ata nderohen, po për mes tyre jam i sigur që nderohen edhe gjithë rapsodët tjerë, që kanë kënduar dhe vazhdojnë të këndojnë edhe të ruajnë traditat edhe vlerat populore. Unë kësha pas më ndalë pak të koncepti i organizimit të festivalit, karakteri i festivalit është gjithë kombëtar, është një kompleks aktivitetet që lënë shumë përësi. Por përësia kërësu është për cilja e artit të gjeneratët të reja. Gjitho lëshimi ndo një pjesë të këti zëngjiri mund të kreojt deformi. Pra ndaj edhe këshilë organizativ është në nivellin e knaqëm të detyrës që ka parasysh të përfshi përfaqësinë të gjitha komunat të Republikës Kosovës, përfaqësinë të gjitha tre orë shqiptare të Shqipërisë, të Maqedonisë, të Malizi edhe më gjërë. Pastaj, është shumë rëndësi edhe struktura programit e këshilë organizativ që ka të bëjmë se çfarë struktura do të kemi, sa do të përfshinë me rapsodi, sa do të përfshinë me vale, sa do të përfshinë me rite, se gjitha këto aktivitete lidhen ngushtë me emrin e Dervish Shaqës dhe Demush Nezirit. Prandaj, është një aktivitet kompleks e ka të bëjmë edhe me përfasimin e këtë në vlerat gjitha trojë shqiptare, ka të bëjmë me organizimin dhe pritim e musafirve,
vendosin akomodimin, menaxhimin e skenës, respektimin e strukturës së programit që do të marrë deri te përcjellja e mysafirëve. Pra është një kompleks i madh i aktiviteteve, por esenca kryesore e kësaj është që tradita jonë e kulturës që lidhet me emrin e dervishasës dhe dëmushnjëzirit të përcillet të gjeneratat të reja, sillet të bëjë lidhje me komunikimin e qytetarëve, komunat të Republikës Kosovës dhe të vizë të tjera të Shqipërisë në shqiptarisë. E dhe organizime si kjo e ndimojnë më smiri një lidhje të tila, po jo edhe për me kuptu se qa pëndodhë atje, por edhe për me ngrit lartë nivelin, edhe, si më thonë, edhe për me vlerësu realisht dhe këto ansamble që e bëjnë një punë jashtë zakonisht e mirë gjatë gjithë kohës, po për me u këthy dhe të, si më thonë, nderimi i këtyre figurave të folklorit shqiptarë. Pra, ideja është që thjesht po e rikthejmë për mes tyre me underu gjithë ata që punojnë, që është po e përmendë dhe zotë Mirsate, edhe ata që sot e kultivojnë këtë vlerë që duhet të mbetet si e tilla. Po, ideja për organizimin e këtij festivali vjen në vitin 2004. Nga e kemi edicionin e 11-a. 11, është vit jubilar për neve, së bërë 2004-2024. Dhe ideja ka orë nga Drejtoria Kulturës, asaj kohë, me Drejtor Faik Dodën dhe me kolegë tjerë, ka fillu edicioni parë, ndërim dhe respekt për figurën e dervishasjes dhe dëmushnëzirit dhe të gjithë rapsodve tjerë, sepse edicioni ka pas dhe ka emra të folklorit si Sadik Meta, Bajrush Doda, Shashavdija, Lando, Brajish Enuka, Kadrimoni, Ismetos Dautaj, e të tjerë, por ikona janë dervishasja në këtë rast, sepse vet jeta dervishasjes dhe dëmushnëzirit largohen në Shqipëri, fillojnë jetën e tyre atje dhe artistike, dervishasja në vitin 1989 e merë epitetin ose e merë atitullin artisti merituar, që ato pak kush e ka morë në Shqiprinë asaj kohë, dhe ka qenë një figurë shumë komplekse e kulturës dhe historisë sonë shqiptare. Nga 2004 dhe në 2024, festivali organizohet 11 edicioni 11, që këtë veti ka dy të veçanta, e organizohet në jubilet të vetin, nikosisht organizohet në qeshojnë e lirisë, sepse vitin 1999 qeshori ka qenë liria jonë. Dhe jemi që shekulli shtirin, po i shënojmë atë organizohet. Dhe vazhdimisht ne e përkujtojmë me ndërim dhe respekt gjakun e derdhë, luftën e lavdishme të ushtrisin dhe atë Kosovë dhe dëshmorë të kombit. E dëqani, edhe me 15, me 16 në kem ditën e slirimit, është në vigjilje të kësaj datë të rëndësishme, ndërimi dhe respekti për të gjithë ata që dhanë për Kosovën më të shtajten, dhanë jetën e tyre, dhe praj ka dy elemente të rëndësishme që ne respektojmë edhe organizimin e këtij festivali. Pa dosht me minimizu edhe rolin artistik, edhe promovimin, edhe zhvillimin e kulturës në përgjithësi, në këtë rast të folklorit tonë burimor. Realisht, po e përmendi që ka ansamble që vinë nga gjitha hapësirat shqiptara, po jo edhe nga Tirana, edhe nga Tropoja, edhe nga Shkupi, edhe nga Tuzi, Malizije, dhe normalisht nga e gjithë Kosova. Si shkonë, si pëthonë, faza e selektimit të ansambleve? Iftoni, konkurojnë, ose si shkonë kjo procedurë? Po kjo procedurë shkonë, praktikisht e njohim grupin, ansamblin, ose shoqërinë, e njohim, strukturën e programit ti, që ka përfaqëson, nga cilat tredh janë, sepse është pa mundshme të marim krejt grupet, por e bejmë një përfaqësim në funksion selektive. I keni 26 grupe, po 26 grupe janë tëftuare nga të gjitha trojet shqiptare. I kemi Labt, që janë nga Tirana, po me muzikë të jugut, që i kemi Tropojen edhe Lezhen, që presim Tuzin, që i kemi Karshiakën e Shkupit, e pothuaj se nga të gjitha qytetet shqiptare kemi grupe folklorike, ansamble, po dhe rapsod, që vinë dhe performojnë dhe që anë edhe këte edicion. Festivali ka karakter garus? Garus. Garus, a? Po, është e krijuar. Me që prezentohen? Nështë ta mundemi më ndohale edhe të prezentimi ansambleve, si me thonë, ka këngë, valet, tradit, e ka një kod të caktuar për program ansambli, si e keni mendua dhe, a ka qenë për i fillimet, kështu, apo e keni ndryshua ndërkohë? Para prakisht, janë kriteret që marrin pjesë për grupet që vinë për deshanë. Edhe në bazë të kriterëve, krijohet edhe ftesa, edhe pranohet pjesëmarrja e grupeve. Rapsodi, individi, ka 3-5 minuta një pikë artistike. Dhe i sa grupi, ose ansambli, ka maksimumin 15 minuta. Ansambli zilë me që ka do me u prezentuar? Ata, afërsisht, e kanë programin e vetë dhe ata e prezentojnë mas miri, edhe njojnë mësë miri artin ose kulturën ose traditën nga teritori ose nga regioni që
që vjen. Dhe më dhonë është në autonomin e tyne, pas taj juria që e thamë edhe ma jetë juria profesionale, nga jamra të njohur të muzikës, të traditës, të folklorit shqiptar, e bëjnë atë përzjedhjen e më të mirëve nga të gjithë të mirët. Okej. Po duam të ndal pak këtë tezë, zotëri Misat, nëse doni më shtutë kjo pjesë pak. Nëse më lejo, kisha pas më shtutë diçka, duke pas parasysh që ky festival është shumë gjithëpërfshirës, shumë dimensional, me karakter gjithëkombëtar apo shifës që është shumë masovik. Komuna Deçani në një buxhet shumë të zvoluar e jap kontributin maksimal, sidomos kryetari Ramosaj asnjëherë nuk na kalon mëngjes më mjetë, por kisha apelu për audicion për kësaj tavoline që Ministria Kulturës, Ndërtimit dhe Sportit ta mbështesë këtë festival pak më shumë mjete financiare, sepse kjo do të ndikonte drejt për drejtë edhe në rritjen e cilësisë edhe përfaqësimit edhe nivelit të programit artistik. Pra është një program shumë dimensional, shumë i kushtueshëm. Mjetet financiare shpesh ndikojnë që ndoshta pak mos vë edhe festivali për shkak të buxhetit të limituar. Prandaj apeloj te Ministria e Kulturës dhe Sportit që të ketë parasysh edhe këtë festival ta përkrahë me mjete që më që se për grafora apo se për kromi atë simbolikisht. Simbolikisht, ne do të thonë shumë simbolikisht. Se keni shumë ansamble realisht edhe kur ishte se nuk u bëhet fjalë për individ, po bëhet fjalë për ansamble që herën 26 i bie që janë shumë, realisht janë shumë, veç akomodimi i tyre ka kosto të jashtëzakonshme. Një kosto madh që është shumë vështirë me e mbuluar me buxhet. Sa njerëz prisni në Deçan? Po, dikon artist, logaritet 1500 artist të jenë prezent. Sepse ka grupe, ka individ, po ka dhe ansamble. Vesh nga një kafe pritëse. Po, të lutëm. Sa mund të kushtoj? Të lutëm e tha dhe zëti Mërsat, ka kosto, ka ko që i kushtohet dhe shpenzohet ko me organizu, po me mirë kuptim, me kryetarin e komunës, zëtërin bashkim Ramosaj, po dhe me bordin e festivalit, kemi arrit që edhe këtë vit me ndojmë sukses që në ta realizojmë këtë edicion. Është vit jubilar, 2004-2024. Neve simbolikisht, 4-shin, e kemë këthy edhe në 4 aktivitete që karakterizojnë këtë edicion. Muajin e kaluar është majtë një truje shkencore në kuadër të edicionit të festivalit. Pastaj është botimi i librit, që është historik i festivalit, e shkendezu mbi shkendezën 2004-2024. Autorit cilit jeni ju, a? Jam autor une, dhe nesër, në ora 4, hapet një ekspozit me foto nga historiku, nga zhvillimi festivalit 2004-2024, dikun afërsisht 700 foto, që janë foto të grupeve të organizimit, të organizatorit, të gjithë pjesë marzve. Në një formë ose në formë tjetër, po, dhe për të vazhduar nesër edicioni, në ora 17 defileja, pastaj programi artistik në 18. Po paraprakisht, Deçani e thash edhe me jetë është 2 ditë në fest. Nesër kemi dhe aktivitetet tjera zyrtare, në kuadër të komunës, në patronatin e kryetarit, që është një takim solem një asambles, homajët të gvarejzat e dëshmorëve, ngritja e flamurit, pastaj është një koncert tjetër nëra 13 në qendrën tonë kulturur atje dhe qendrën rinore që e kemi, një koncert pak një zhanër ma ndryshe, për të vazhduar me ekspozitën nëra 16, nëra 17 defile edhe në 18 programi artistik, që me ndojmë do të mbesim punë, dhe qanë edhe nëse mrama po edhe natën finale me 16 qëshorë 2000. Ku bëhet festivali? Bëhet diku në qendër të qytetit? Festivali bëhet në qendër të qytetit. Bëhet një binë, një skenë atje? Një terasë në kuvendit komunal. Është i përshtatshëm për realizimin e tyre programeve. Okej. Po më intereson se na kanë mbetur edhe një 4-5 minuta, 4 minuta, më duket saktësisht. Edhe ju si njerëz të kulturës, edhe jeni edhe zyrtar apo jo në komunën e Deçanit, edhe jeni e përcjellni nga afër atë që ndodh në regionin e juaj në Deçan, por me që jeni me ansamble edhe me festivalin jeni pak a shumë edhe punën që bëhet në gjithë regionin e Kosovës, në gjitha regionin për them të Kosovës. Sa punohet me këto ansamble edhe sa punohet për këtë muzikë, për folklorin, për traditën, për vallën popullore? Me kompetencë them që punohet. A punohet sa duhet dhe si duhet, prapë e them me kompetencë, nuk punohet sa duhet dhe si duhet. Pse? Ska mjete, ska bullnet, ska interes? Gjithçka Kosova, ose rajoni janë, ose komuna janë përgjithsi, po dhe të tjerët, kemi potencial, kemi shpirt artistës që rujnë traditën, e rujnë folklorin tonë burimor, e rujnë trashëgimin tonë të pasur kulturore, në këtë rast shpirtërore. Mirë po duhet një përkrahje e përgjithshme. Aktërt, edhe të nivellit lokal, më shumë edhe të nivellit qëndror, të i përkrahim këto grupe, të i përkrahim këta individ të cilet
e bëjnë bartjen, e bëjnë zhvillimin, e bëjnë promovimin e kësaj kulture nga brezin e brez. Do të thotë, punohet, sepse gjitha këto janë grupa aktive, qofshin edhe me vetë financime, qofshin edhe me financime nga komunat përkatëse, po edhe nga ministria, po edhe nga sponsor tjerë, sepse në ndeçan këtë vit kem arritur që përveç shpenzimeve që i bart komuna, tre çmimet e para, i kemi sponsor tonë që janë tri firma, tre biznesmen të njohur, ndeçan që ne i kanë marrë përsipër ti shpërblejnë çmimet e para. Do të thonë, në çdo formë mund të kontribuohet në këtë rast, po unë ju them edhe juve si edicion, po mendoj e si emision, si staf, si RTK, ju falenderoj sepse dhe ju jeni ata që po ndikoni direkt në zhvillimin, në promovimin e kulturës tonë tradicionale. E kemi përpërgjë, kemi për obligim patjetër, po a ka interesim nga tritë, për shembull, tritë e trejat që me u marr me këtë muzikë apo thjesht tashmë po ju duket më atraktive me u marr ose me zhanre të tjera ose me një fushë komplet tjetër? Ka interesim, ka edhe grupet që punojnë veçanë si është ansambli i këngëve të vallë të veçanit, ka edhe grupet rapsodeve, po ma shumë rrjet nga vullneti, nga iniciativa aty nëse sa nga përkraje institucionit. Pra, nëse ka një përkraje më të madhe, mund të marim këtë si përgjigje, nëse ka një përkraje më të madhe, munden me ungjet talente edhe njerë që kanë interesin, tri treja që kanë interesin. Do të ketë një zhvillim më të madhe, një zgjerim, dhe një rritje një umit trive që do të mërshin me këtë zhanë të muzikës. Edhe me kultivimin e vlerave, të tradites. Mirë shumë. Jo, se dhja pas kemi kohë, po nashkën shumë shpejt që kohë, desha me bisedu edhe për diçka tjetër, po e bësej, po bëse kemi me pas rasin edhe herave të tjera, me undalë në aspektet të caktuara, të organizimit të festivalit edhe të organizimit të punës të ansambleve që bënë atje, me që vërtit jeni njerës, po e them edhe njerë që e njeni gogja mirë këtë fush. Unë e kështu do të them, e tha dhe mërësati, nësi bërde kem kry detyren tonë, si komun me kryetorin Ramosa, e kem kry detyren tonë, mendoj, i kemi ftu të gjithë ata që kemë pas mundësi me iftu, e kërkoj mirë kuptim ata që si kemë iftu për këtë edicion, i mirë presim në Deçan, ftuim edhe qytetarët edhe nga jashtë Deçanit, vinë, shojnë vlerat e mirë filta artistike dhe burimore, një kosisht në duat i falendroj të gjitha ata që nga kanë dimu neve në organizimin e këti edicioni. Jo me humor, po me shumë modesti do të thamë, mas shumë të dizajneri në komunës, i rizajgjë kokaj që, edhe ondër nështë ta në gjumë nga po, sa i mërzit që më kanë qenë për të, vetëm për të ideu edhe për të organizimit festivalit. Për një vjetë përbashkët të një fundit. Duket që njësër është moti përshtatëshëm. Besuim. Aqë sa e poshë dhe në kështë parashikime ishte moti përshtatëshëm, zbesë që kam ju prish punë në organizim edhe me shku gjithë që ka që shikë një planifikur. Edhe njerë ju falendrë juve, po edhe kolegë tonë që unë mirësot jemi disa nga argatët që ja bëjmë këti organizimit e mirë fillë kulturorë. Falemderit shumë edhe njerë, ju shkuat borë gjithë kam. E të ndruar shikus, po e mbyllim këtu me këtë pjesë, po shkutim i tani edhe njerë nga studje programit të nxjesë, të shkuat me ndjek edicionit 3 të lajmeve për ditën e sotme,